Qeveria britanike po mbështet një studim për të parë nëse duke u dhënë njerëzve doza nga vaksina të ndryshme mund të jetë po aq efektive sa marrja e të dyja dozave nga e njëjta vaksinë. Rreth 800 persona mbi 50 vjeç pritet të përfshihen në studim dhe rekrutimi i tyre mbi baza vullnetare ka nisur që sot. Eksperti kryesor i studimit thotë se qëllimi do të jetë që të zbulohet nëse një pacient mund të marrë një dozë nga një lloj vaksine, e më pas sistemi i tij imunitar të forcohej duke i dhënë një dozë nga një tjetër vaksinë. And we're looking in the study to give first. Me këtë studim synojmë të japim dozat vaksinave të ndryshme. Pra, mund të nisë injektimi me vaksinën e Pfizer-BioNTech-ut dhe më pas të përforcohet me një dozë të dytë vaksinës AstraZeneca-s. Ne po kërkojmë të shohim nëse përgjigja imunitare që prodhohet është po aq e mirë sa në rastin kur të dyja dozat i takojnë së njëjtës vaksinë. Eksperti thotë se objektivi është që pjesëmarrësit të regjistrohen brenda muajit shkurt dhe pastaj disa nga rezultatet duke vëzhguar nivelin antitrupave të merren ndoshta në qershora korrik. Ministri i ngarkuar me operacionet për vaksinimin e popullatës këmbgulli se studimi nuk do të ndikonte në shpërndarjen e vaksinave. All manufacturers, Pfizer, BioNTech, Moderna, of course Oxford, AstraZeneca. Të gjithë prodhuesit, sikurse Pfizeri, BioNTech-u, Moderna, Oxford, AstraZeneca e të tjerë, po shohin mundësinë se si mund t'i përmirësojnë vaksinat e tyre për të siguruar që të jemi gati për çdo variant. Aktualisht ka rreth 4000 variante në të gjithë botën të COVID-19-s. Qeveria britanike ka dhënë për studimin rreth 9.5 milion dollar dhe gjetjet e tij nuk pritet të jenë në dispozicion deri në verën e këtij viti.